pa ose konsultuar me parlamentarët apo dikush tjetër. Kryetaria e komisionit të jashtëm. Ju nuk e dëgjuat ministrin e jashtëm në emision? Domethënë, i vetmi burim që ne kemi është kociasi, këto fjalë që tha Eliza sot, qeveria hesht për këtë punë. Negociatat që po zhvilloheshkan kanë një kënaqësi të madhe nga Greqia, këtu kanë jemi të tërë të çoroditur. Jo, këtu ka reagim negativ. Jemi të tërë të çoroditur. Të gjithë themi, askush, domethënë, negativiteti është sua ka besën këtyre, që janë duke bërë. Pse? E para punës unë mendoj që është e pamundur të kesh besim tek ta në çdo rast, pavarësisht se si thamësh dhe jo korrekte. Po, normalisht duhet vesh atje me 4-5 gjëra, çështje, probleme që janë historike. E kupton? Mbasi ke marrë dhe një mendim të gjerë, jo vetëm klasë politike shqiptare, po edhe të njerëzve të mençur të vendit që nuk janë politik, atëherë shkon dhe mbron me transparencë. Ku çfarë po na ndodh? Një herë ca kohë te qeveri na e thrasin në një motel on Kret, on Korç, e mbajnë 3-4 net. Dhe pastaj dali shumë kënaqur, shikoj, ishte shumë mirë, do të thrasin prapë. Ne nuk dim gjë as nga Kreta, as nga negociata motelesh. As që lloj transparencë. Unë te kjo lloj pse negociata motel? Sepse në motel kanë. Negociatat në takime mund bëj. Jo, kanë qenë në motel. Ka qenë në hotele. Negociatat kur bëhen, bëhen në si